Atëre, në lidhje me aksidentin e djeshëm, ku humbën jetën 3 qytetar dhe janë plagosur 4 shtetas të tjerë, është një ngjarje tepër e rëndë. Tepër e rëndë në llojin e vet. Do me thënë, 6 jetë, 2 të humbura dhe 4 plagosur e cilat uftojnë për të mbijetuar, është, si po themi, shumë e rëndë. Dhe kjo na ka shokuar dhe ne si ekspertë, sepse është e veçantë në llojin e vet në mënyrë se si ka ndodhur. Një mjet, si pas të dhënave që kemi, pa, i llojit autovetur marka Audi, modeli A8, e cila qarkullonte në unazën lindore të qytet, do me thënë afër Tegut, vinte nga Shkoza, pasi ka goditur trafik ndarsin në formë që është i me lamarina çeliku, i ka shkatruar ato dhe ka fluturuar për një periudhë kohë në ajër dhe ka goditur mjetet të cilat qarkullonin nga Tirana për në drejtim të Elbasanit. Në lidhje me shpejtësinë e zotruar nga mjeti, neve së bashku me kolegët e zyrës të Birosë Inxhinierike të ekspertëve, kemi shkuar për të parë dhe studuar si dhe pse aksidenti ka ndodhur. Neve nuk kemi thirrur në kuadër të hetimit nga organi akuzës, por kemi shkuar vetë për të parë si dhe pse aksidenti ndodhi, me qëllim që t'japim mendimin ton që aksidente të tilla të mos përsëriten, të riparojmë problemet e ndodhjes së aksidentit dhe të japim zgjidhje për të ardhmen. Çka ndodh? Një drejtues mjeti, siç e tham, i markës Audi, të llojit autovetur, ka qarkulluar me shpejtësi tej normave të lejuara. Mendohet, do me thënë, po jemi parafruar logaritjeve, sepse logaritjet që kemi bërë afrojnë tek 90% e rezultatit final që kjo shpejtësi mjeti do të logaritet, por shpejtësia ti vërtitet në shpejtësin në intervalin 200 dhe në 210 km në orë në momentin e përplasjes me guardrelin metalik. Pas përplasjes me guardrelin metalik, dhe ka shkatruar, ka fluturuar afërsisht 31 metra dhe është përplasur në murin e nënkalimit. Dhe aty ka goditur një mjet të llojit autovetur marka Hyundai dhe duke plagosur edhe drejtusin e mjetit si dhe pasagjerë që ndodheshin në këtë autovetur. Neve, në cilësin e ekspertve, kemi shkuar dhe kemi parë problematikat se qëfa realisht atje mund të duhet ishte ndryshe. Qëfar duhet të ishte ndryshe? Pra, probleme që ndronë edhe të këvet në bikalimi? Tani, e vërdet ashtë kjo që me këtë shpejtësi që mjeti ka zotruar, këtë guardreli cili ishte vendosur, në këto kushte, në mjeti do të kalon të atë, me shkatrim edhe si që ka ndodhur. Mirë po, nga shikimi që i kemë bërë kushteve teknike, të me thënë kemi inspektuar kushte teknike të zbatimit dhe të montimit të guardrelit, shikohet që plaka metalike e vendosur në, unë nuk e di, u kam dërguar dhe pamje satelitore, do me thënë në dronë, që ne... Fillimisht të komentojmë të video që kemi për ta parë edhe më nga afer të gjitha aksidentit që ka ndodhur. Si e komentone? Po, pikërisht, ky është mjeti që ka goditur, ja ku ka goditur, ky është mjeti tjetër, do me thënë i goditur, ja ku është dhe mjeti që ka goditur në mur, do me thënë në murin e betonit, dhe aty ka ndodhur, do me thënë, si po themi edhe fataliteti i dy pasagjereve që ka patur në mjet, edhe vetë drejtusit mjetit. Aty një kosisht është edhe vetura e markës Honda, cilën e kemi prezent. Po duat të rikëthem dhe njëherë të kë guardreli, i cili në mënyrën e vetë të montimit, shikojmë që ka qënë plaka metalike, ka qënë e vendosur në bibeton dhe ati është fiksuan për mjetë bulonave i themineve. Ajo do ishte mirë që plaka metalike duhet ishte e derdhur në beton dhe të ishte e mbuluar komplet. Dhe mendoj që forca kundështuse që do të kishte bërë guardreli në këtë rast, do të kishte qënë
më rëndësishme, më signifikative, më rezultante. Dhe ndoshta, mund edhe të kishin ndaluar aty. Këtë nuk mund ta themi me saktësi, por do të kishte më qëndrueshmëri Guardrelli.